Ky dokument i deklasifikuar i shërbimit sekret amerikan konfirmon se në vitin 95 presidenti i kohës Sali Berisha ishte kundër pavarësisë së Kosovës. Madje në raportin e CIA-s nënvizohet se në prag fushate Sali Berisha ashpërsoi qëndrimet për çështjet etnike duke e përdorur kartën nacionaliste për të mundur socialistët. Dokumenti i CIA-s studion mundësitë për konflikte në Ballkan dhe në kapitullin potenciali i Tiranës për të ndikuar në rajon, aktori kryesor i mbajtur nën vëzhgim është Sali Berisha. Dhe jo pa të drejtë sepse presidenti i Shqipërisë në atë kohë takonte diplomat amerikan të cilve ju deklarohej kundër pavarësisë së Kosovës. Berisha me shumë gjasa, duke njohur pozicionin e dobët negociues të shqiptarëve etnik, vazhdon të këmbgulqyr gova heqdorë nga kërkesat për pavarësi dhe u ka thënë diplomatëve amerikan se ai beson se fillimi i negociatave do ta ndihmojë Rugovën të shmang presionin nga liderët më aktivistë shqiptar të Kosovës. Raporti vijon edhe më tej duke nënvizuar rrezikun që në prag fushate Berisha të nxiste konfliktin, një sfidë politike nga socialistët e Shqipërisë ish komunist. Në zgjedhjet parlamentare pranverën e ardhshme mund ta bëjë Berishën të ndjekë një linjë më të ashpër për çështjet rajonale etnike shqiptare. Ai gjithashtu mund të përdorë kartën nacionaliste për të marrë mbështetje nga partitë vogla të djathta. Ky raport i takon dhjetorit të vitit 95. Ajo që ndodhi më pas ishte se pikërisht pas zgjedhjeve Berisha i kërkoi Ibrahim Rugovës që t'i bashkojë protestës së opozitës serbe. Ndoshta ishin këto arsyet që e bën Rugovën ta ndërpriste marrëdhënien me Berishën për të mos i rivendosur kurrë. Më pas Berisha nuk e fshehu se ishte kundër pavarësisë së Kosovës, duke i kërkuar edhe Hashim Thaçit të mos e firmoste marrëveshjen e Rambujes, aty ku u hodh hapi i parë i shkëputjes së Kosovës nga Serbia, marr nga ABC News. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.